Ndërkohë rusët vazhdojnë që të avancojnë se kanë marrë disa qytete të tjera, të mëdha dhe të vogla. Do të thënë, ka diçka të vërtetë në paralajmërimin që bën Mark Rutte, që ky do të jetë dimri më i vështirë që nga nisja e pushtimit rus? Mund të jetë dimri më i vështirë sigurisht, lidhet edhe me faktin që një pjesë shumë e madhe e sistemit energjetik Ukrainës është jashtë funksionit. Por veprimet ushtarake në dimër janë më të vështira, pra nuk supozohet të ketë një ofensiv në dimër, sepse nuk bëhet ofensiv në bordë dhe në shi, aq më tepër në Ukrainë që është fusha dhe fushat bëhen luc në dimër, pra nuk kemi, mund të kemi ofensiva të tilla. Ka një përparim, le themi, të vogël të ushtrisë ruse në gjithë vijën e frontit. Qyteti i Vukledarit në jug të rajonit Donjeckut të morë pas 2 vite gjysmë luftë nga ushtria ruse, është afër, themi, qytetit të Pokrovskit, gjithashtu është shumë i rëndësishëm, pra ka një përparim të lehtë, por që ka qenë gjatë gjithë kohës, le themi, në 2-3 muaj të fundit. Në këtë këndvështrim nuk ka asnjë lloj iniciative ushtria Ukrainës në gjithë vijën e frontit, pra dhe ofensiva e Kurskut që bëri është dështim total, ka humbur thjesht shumicën e territorit që kishte në Kursk dhe ka humbur një numër shumë të konsiderueshëm ushtarësh në zonën e Kurskut, kështu që në teren e shoh që ka të pamundur Ukraina të rikthejë, le themi, krahun e luftës. Pra Rusia e luftën në teren është duke fituar, le themi, në një farë mënyrë. Por ajo çështja në gjithë të historisë është si do ta bindësh Putinin që mendon se luftën është duke fituar, të ulet në tavolinë. Thashë më parë që zotimi që mund t'i japi Ukraina, por ka edhe një mënyrë tjetër se si mund të bindet Rusia për të ulur në tavolinë. Pra Ukraina ndoshta nuk do bëhet pjesë e NATO-s, por vendet caktuara të evropiane, siç janë Polonia, Britania e Madhe për shkak, mund t'i japin garanci për Ukrainën. Në kuptimin që nëse në të ardhmen pas përfundimit të luftës Rusia e sulmon edhe një herë Ukrainën, atëherë Polonia, për shembull, them ose Britania e Madhe do jenë drejt për drejt në luftë me Rusinë. Okay. Pra kjo është një garanci që mund të jepet Ukrainës nëse nuk bëhet pjesë e NATO-s. Por thashë që brenda në Europë, në sfond ka një le themi qasje për momentin që shkon drejt ides që territoret e pushtuara tashmë nga Rusia, ndoshta duhet të jepen Rusisë për të arritur marrëveshje përfundimtare. Është qartë.